Mir dita dhe misë vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot e veni recetë për juve, sepse e kam që një salat edhe kjo besënë më shumë e mirë, edhe për mina parëzit, thash me këto broqe që i këmbo me djath, ju shkon edhe që kjo salata shumë mirë, për që jembol me morë në punë, ose në shpe mbromje, mas dite, para dite, kur t'jum teket. Është një salat me pak përbërës, se ka vetëm pasur t'je shilt, Gjermanisht e kam im brechbohnen, buschbohnen, shqip, nuk e disha sigur, për ndokët pasol t'je shilt për vjesht shumë mirë. Si mos i vjetë që ashto, shkru në komend posht, më fajne, se disha ma mirë. Edhe nuk e këshyre vëlla heqë në të net. Tane ka domate, patligjona, edhe ka tjatë, vajulliri, eza edhe pak hudër. Ma shumë jo, po shumë është e mirë, edhe kjo, pensonam. Provo në një dit edhe keni me provu shumë ma shpesh. Është një ide me marrë në punë, për naj drejk, dark, ku t'jum teket, e dini aty vetë, thasht t'a ingjizoj dhe që t'atja kalzoj me një herë sot, edhe nështë t'i keni qef me probu t'asht në vikend. Oke, thasht do t'fillojmë. Thasht është e mërkur, thasht t'a dini dhe ditën, orën, kur e paj videon, pra frësisht, ora është në 7, qika. Ku marrë mas punë dhe kesh me bliharq për me bo një salat për nesër, edhe thasht a ingjëzajtja ka dhe dhe juve, se bohët shpet edhe në shumë e mirë. Këtu i kom bli do si pasull, atë qithojnë bush bunën, pasull të jetë malet nuk i bjetë, dushkav, as jo, shka do me thonë të ashtë bush, ose brejt bunën, pasull që thejhet, e dini që fare ashtëne, pak ma i trash, që ta i kom gjithë në rivëm, Tani i kam qëtu domatët vogla, duhet edhe një djath, hëtën kizu, bajkan kizu, shafs kizu, qëfare gjeni qësi. Edhe tani pak hudër, vajulliri edhe do irza. Qëto ma shumë jo, edhe thash që ka dhe dhe juve që shbon, se kam e bo për nesër në pun, shpesh ma salata me vjeti. Salat edhe tani për shimbull sandwich, që në buk, që shtu si sandwich e baj me salam, me djath, me dishka. Ose ka njëherë buk kurzon që i bajat ose mita ti marrë me vjeti, najherë edhe kështu ushqim jo vërë salat, ushqim për shembol makarona ose oriz me dishka që i kom bo. Shpesh, për që ta thasht e njëzaj se bon shpejt edhe shumë është i mirë, besonëm. Oke, fillojmë. Oke. Ka shmas pari që të i marrë edhe, ja hjeki që shtu pak të qoshet. Edhe i pastroj, në atë kohën e vloj do ujë, mundi me vlu ujën me vasakoha, ose vlo një kështu në tengjere, edhe masanive që ishti i vloj një 10 minuta, mas shumë ti qështu. Ju kalzoj ma vënë sa eksakt, mundi me nëzirë, tani një me provu. Po mas pari qështu ja hiki qëta, i pastroj edhe ishti muzi. Kështu haru për pak, thashe edhe i doj edhe për gjysë, për gjysë ose në varet sa keni qef që edhe tre herë që shtu ban me i pre. Se t'janë shumë t'gata. Qëta për gjysë. Qështu. Ta shkëtja qesi do ujtë vlumë, se ma shpejtë tani nuk ka nevoj me pritë në shperet. Lëshoj ploqen, dhe i sa të vloj një 7 minuta dhe 10 minuta mas shumëti, mundi me provu tani një. Ta shmas janë zi qika, i derdhe. Edhe, i shpërloj pak më ujtë ftaft. Veq është të përmi këtu, së keni shka i hini shumë. Qështë. I lo pak të kulohën. Edhe tash, kjo marrë qëtu me vjeti. Qëtu, edhe tash këtu i kam qëto domatet. Edhe këto veq i prejni qëto për gjysë. A ta marrë një dras, a jo. Shkona qështu. Që kjo thika nuk prej kam do këtë bashkë mirë.
Merë një qëto që jam pak matë gatë këto. Parmigianat, domatet. Një me faleminderit për një koment, më kishë shkruar dikush, Ojri Mund. Faleminderit që po mundohesh mi shkru për bërës në gjuhën letrare, që i ka i baj me kast, sepse kam edhe shikus Shqipërijës edhe prej kamosit për që ata tham për më na kuptu krejt, mas mirë t'i është në gjuhën letrare. Për që ta tashëm keni diktu, nuk tham patligjona, po tham domate. Okay. Ta shkrejt që shto njo ka njo. Edhe më duket që të forme ku marrë pak të vogël, ta marrë një matë madhe, tani më i mirë përzi ma mirë. Mja kalzo juve. Edhe provone pa tjetër që calat, shumë është një mirë, besanë. Tash, këtë i kom qitë këtë pasullin i e shiltë, pitham, spedisht që pëtët me këshirë internet. Domatet. Edhe këtu i kam një thelë pudër. Këta, ose me një rende, duhet pak hudër qika, se jap një shie matë mirë. Një rende, ose që shto sikurone me që se që ja shtri dhe që shto. Si më skeni as rende, as që se prej një copat vogla, me thikë. Edhe ashtu shko. Një thelpë. Tani, këtu e kam do djathë, këtu njëherë qëtë gjysën edhe pak. Edhe mundi që shto si në copat vogla mja ba me dorë. Mundi me desh edhe mja prej ma heshëm. Një me këtë salatën mundi edhe kur që vjen dikush me ba si kur salatë për ndrek ose ndark, që e banin një ushqim edhe këta eleni tanin me dis. Ashtu du të mja kalzu dhe një dy ose 3 tjera, po të mësë përbohen shumë, ta këshyrin ashtu i bajnë që t'jaf, tani qësë të trijat ose 2 për një herë. Që ashtu. Tavna i kam e i rënçtum do këtë shqiet ma mirë. A pësheni? Tash, veç pak kryp, një pik jo shumë, sepse ka dhe djathi. Tani, tash t'ja kalzoj i këshyrin qëta, drita pak t'jitarë. Qëto shpesh i përdori qika, muni edhe jilëzat tatat, freskta, tjera si t'keni, për për salata omi qëto shpesh i përdori. Qëfare t'keni në shpit që kjo me domate dhe keptash nuk i shkon shumë për që ta kyshin kajta, ose mas mirë t'i shka i shkon është dill, dill kajta. Qësia që esë një paket. Këto shpesh i përdori edhe për tjera salata, ja i treti për para me vaj, edhe një luk vaj, një dy luk uj, ose 2-3 luk, qështu, ose edhe një jogurt me kos, pak vaj, edhe ashtu bëhatë shumë mirë. Qështu, tash ja qes edhe do vaj o liri, këtu prafërsisht një dy luk, se pi qes shumë, ose koka sos, paska shku qike, për të shka me blini tre. Oke, ta kulloj mirë. Ta shë e përzini edhe masanive që është një frigorifer. Do më këshën vetër i mund frigorifer a frizë, është ka është frigorifer qika. Jë thashë parëzit në gjunë letrare, pitha ishën si kur na për para që i këna thonë frigider. Po frigider, do këtë më thonë shësërbësh për që ta këtë fjallë. Kemi me hupë prej fjallorit. Edhe keme mi thonë frigorifer. Ta shë përzini që shtu mirë, e shtini në frigorifer për një orë, dy orë, edhe një natë me nejtë shumë mirë bëhot nesrit, one që thash për në pun jam të bo, edhe masa nej besonëm ju knoqë. Në që kjo është salata e dytë. Qëfar dit e kena sot besim? Ejte. Sot është e ejte qika, që kjo është e dyta që kena bo. Ashtë adini, po këta e kena vetëm për neve, jo për në punë, për në shpela. Oke. Njëherë thash, ta baj edhe një salat tjetër, ta qes me qëta, po ta shtash hajtë, ta qes qëta, se tani po me aspaj qitë kur gjohiqë,
për që ta në ditë tjetër edhe do tjera. Shpresoj shumë që ka pëlqyer dhe juve video, receta si ta provoni, nashtë e keni një ide më shumë, një inspirim, edhe inshallah jeni mirë, jeni shnosh, edhe miru pashmi në video tjera. Ciao!